Përshëndetje. Sot po vi me një poezi e shkruar nga poeti Hikmet Mehmetaj. Me siguri. Mbi varin tim të qetë, sigurisht, hëna dhe yjet do farfurojnë. Stuhit do të derdhen pambarimisht, si të tjerve eshtrat do të mi përshkojnë. Në vendlindjen time, nëse do të pyesin një ulli, do të përgjigjet dëshmitari blerth, do të hap gojen, do të thot me siguri. Në këmbët e mia prehet një poet.